kriteret profesionale dhe të integritetit figurës. Drejtori përgjithshëm i tatimeve, Ceno Klosi, u emërua më 22 tetor 2021 në krye të agjencisë kryesore qeveritare të mbledhjes së taksave. Pak muaj pasi kontrolli i lartë i shtetit kishte evidentuar shkelje të shumta të tij gjatë detyrës së mëparshme si drejtor ekonomik dhe finance në OSHE. Në raportin e siguruar nga News 24, që daton prillin e 2021-shit, KLSH kishte kërkuar deri vërejtje me paralajmërim për largim nga puna për Ceno Klosin, pas konstatimit për raportime jo të sakta të faturave të blerjes në sistemin tatimor. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se në librin e blerjeve të OSHE, kishte fatura që i përkisnin periudhave ushtrimore të mëparshme ose të lëshuara nga subjekte disa muaj më parë dhe që departamentit financës u ishin vënë në dispozicion në muajin e deklaruar. Veprimet e mësipërme sjellin efekte edhe në raportin e TFSH-s kreditore dhe debitore, duke mos pasqyruar detyrimet e sakta në kohë të shoqërisë për pagesat e TFSH-s. Për Ceno Klosin është kërkuar vërejtje me paralajmërim për largim nga puna, pra një mas frenuese në karrierën e afërt. Por, e kundërta ka ndodhur. Ceno Klosi, në qershor 2021, është emëruar drejtori përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare Ujësjelljes Kanalizimeve dhe Mbetjeve të Ngurta, dhe më pas, në tetor të 2021-shit, ngjitet në krye të administratës tatimore. Nuk mbaron me kaq. Dhënia e shpejtë një huaje, prej 140.000 poundësh, nga drejtori i përgjithshëm i tatimeve Ceno Klosi për shoqëri biznesi përmes 4 transaksioneve në shkurtin e 2019-s, ngre dyshime të forta mbi skemën e përdorur. Sipas të dhënave të deklaruara nga drejtori i përgjithshëm i tatimeve në IDDKP, vitin që shkoi, mekanizmi huadhënies nga kursimet familjare është aktivizuar më 2 prill të 2019-s, ku është dhënë një borxh prej 10.000 poundësh. 4 ditë më parë, më 28 janar të 2019-s, Ceno Klosi, duke paguar 100 pound, është bërë aksioner themelues me 33% në një biznes në Angli, që nga emri First Bar Limited në Blackwood Close, West Byfleet, i cili është një bar në një zonë luksoze në Londër, ku çmimet e apartamenteve janë mbi 1 milion pound. Pas huas së parë, fajdet kanë vijuar deri në pak ditë. Në 14 shkurt të 2019-s, janë dhënë borxh 20.000 pound. Më 20 shkurt të 2019-s, Ceno Klosi ka dhënë 50.000 pound dhe në 26 shkurt të po ati viti, është regjistruar një hua prej 60.000 poundësh të tjerë. Kodi penal shqiptar e ka përcaktuar qartë se kur dhënia e fajdeve përbën krim të dënueshëm. Situata me pasuritë e drejtorit të përgjithshëm të tatimeve Ceno Klosi është mjaft e komplikuar. News 24 ka zbuluar se adresa e biznesit që vetë Ceno Klosi ka deklaruar në dispozicion në Angli është një vilë luksoze në një zonë rezidenciale mjaft të shtrenjtë. Kështu, shoqëria First Bar Limited me adresë numër 29 në Blackwood Close, West Byfleet, ku drejtori përgjithshëm i tatimeve është aksioner me 33%, është një vilë me pishinë, kopësht, 4 dhoma gjumi, 3 dhoma ndenje, 3 banjo, garazh dhe mjedise të tjera. Çmimi i vilës në 2001-shin ka qenë 435.000 pound, në 2010-ën ka arritur 775.000 pound dhe sot kushton mbi 1 milion pound në një zonë ekskluzive, ku nuk mund të jetojë kushdo. Por Ceno Klosi nuk ka dhënë asnjë informacion në deklaratën e tij të pasurisë për këtë fakt, duke mbajtur të fshehur informacionin për biznesin e tij britanik. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me këtë material të përgatitur nga emisioni Pikat mbi. Zoti Zhej, është ky rasti tipik për cilën SPAK për shembull duhet veproj? Po patjetër, domthon SPAK-u në radhë parë një herë ose prokuroria, cila do qoftë ajo paqë për prokuroria speciale, sinjalizimin e medjave, sidomos kur ka materiale investigative dhe zyrtare. Ka indicie, edhe zyrtare ka indicie, pra domthon do verifikoj së paku. Pra këto janë gjitha parashtrime, investigime, të cilat duhet verifikohen, se sigurisht së paku ka një detyrë shumë të madhe se sa media. Media jep, po themi, një tregus, drejton gishtin, dhe bashkon disa të dhëna që dalin, po pastaj është së paku që i qep të dhëna në një emrus për bashkë, një ekuacion, i cili në bazë të provës përcaktohet, është një ekuacion korruptiv, apo është një ekuacion, se të është jo korruptiv. Gjitha këto element që u dhanë tani, duke që kemi të bëjmë me njëri cili, duke gjukuar me këtë investigim të media, me njëri cili duhet të tatoj njerëzit, duhet të mbledhi legët për llogaritë shqiptare, dhe si duhet të projnë, edhe nga detyrat me shumë para që ka pasur më përpara, i të projnë legë që të ketë dhe shumë mase tjera nuk bëhet të justifikuar, se nuk bëhet fjalë që këta njerëz po themi vinë nga
një aristokraci financiare e caktuar dhe tani jepet këtë detyrë. Pra, e gjitha është një lëndë e parë për SPAK-un. E këtu janë, pikisht dhe këtu bashkohëm ato gjitha lubojë më parë, këtu janë testet, ky është presioni real që bëhet SPAK-un në tërë. Jo të thuash ta paragjykosh si qerë dhe kriminelis, po ta paragjykosh në qofë se do ri, indiferent ndaj këtyre indiceve që jep meti. Këto unë them janë indice investigative. Nuk më them që janë prova fundore. Por janë të mjaftueshme për të arritur në një investigim serioz. Në qoftë se SPAK-u anashkalon investigimin e medjave, apo denoncimet që bëjmë ne si gazetarë, apo denoncimet që bëjmë opinionistët, sigurisht kur janë serioze dhe kanë tregues, atëherë kuptohet që shpresa zvenitet dhe SPAK-u mbetet një shpresë dhe jo një realitet. Kuptoj, zoti Lubonja, ju pash pak më parë gati të tronditur nga çka po dëgjonit përmes materialit përgatitur, edhe po shikonit gjithashtu. Në një farë mënyre por nuk është se ne nuk i dim këto, në kuptimin që po ta marrim, ne vim nga një vend ku në vitet 90 mua më kujtohet bënd të nëjë vijë ndo njeri dhe njerëzit e qënë normale, punon doganë këj, ose bënd të nëjë vijë tjetër, është minister, është kudi unë, tatime, apo gati-gati e quenim normale, bile ka pasur njerëz që edhe teorizonin atë pagimin e 10% për 10% në takojnë mua për të dhash tenderin. Ka qënë gati këshu, së quaj si lubrifikant korupcioni në atë kohë. Në këtë drejtim, si ndërgjegje ne kemi ndryshuar pak për t'i pranuar, ose për shembull këta që bënin trafik njerëzor me këto skafet, vinin hapin restorante këtu, ne shkonim hanim atje, pastaj vinin këta të prostitucionit, të trafik femrash e gjitha këto, ndërtonin, kështu është ndërtuar Shqipëria dhe problemi është kënë thebin e tim, në thebin e vetë, si pas meje, që unë këtu kam skepticizmin. Është një prokurori famshëm i Kalabris, Grateri, i cili tani bile është kërcënuar nga Ndrangheta për të vrarë, a ju thonë me 5 makina, vazhdimis me skort, paka shumë si Falcone, dikur, a i ka bërë një liber, ku thotë, titullit cilit është Come la Ndrangheta diventò klase dominante në italisht, si u bë dominante, kemi përmëndo është anë njërti. Dhe ajo që mua më bënë pesimist, është që këta njerës që përshkrova unë dhe viteve 90, këta janë rritur, janë fuqizuar dhe sot janë bërë klasë dominante, këta kanë pushtetin, këta na shkatruan qytetin, këta janë pronarë të qytetit e këtyre, kupton të gradat qelave, mëvaja, gjitha këto, këta kanë pushtetin në politik, tjera, tjera. Dhe për para këti realitetin, ndjehemi shumë pafuqishëm, kjo është e vërtet. Dhe SPAK-u tani është brënda këti sistemi, këto e thashtë dhe më herët, është brënda kësaj dhe është për mua i pafuqishëm, si shemë netë pafuqishëm me fjallën tonë, me këto. SPAK-u ka disa instrumenta, por mos harrojmë që edhe atje ku teorizohet ndarja e pushteteve, ka një diferencë me disë fuqisë që kanë këta pushtete, dëmën legislativi, ekzekutivi, gjyqësori, mediatiku e tjera, dhe gjithë im shojnë tezës, edhe konstitucionalist amerikanë, që pushteti më i fort është pushteti ekzekutiv. Pse? Sepse a i ka dhe policinë, funfare, e përmëndi zhej për para. Kur donë të heton të Ejna Rama 11 janarin, a i ndaloj, jo, tha, policia, garda, takë, kështë e Ejna Rama ushtri, polici për të bërë këta, jo, e kështë policinë, e kështë ekzekutivi. Tani, ky problemi i vëndëve si kyni, është pikrish ky, që ne kapim ekzekutivin, këta kanë kapur ekzekutivin, pra Ndrangheta ka kapur ekzekutivin në kuptimin e përgjithshëm si thash më herët, dhe a ketis fuqi apo jo të veprosh. Ky rasti konkret, tani unë do ngërpytin, kështu unë do ngërë dyshimet e mija, këtë po e sakrifikojnë, do them unë, ose ky ka ca luft me ca tjerë, dhe po ja kanë gjerë këtë, se si ky ka shumë, po për i them, nuk jam kunda që të veproj SPAK-u, po prapë nuk më bindë mua një luft e vërtet kunder Ndrangheta tonë, që ose më të quaj kështu, po
por gjithmonë më ngelim këtë dyshimi. Sepse kur vjen puna edhe Italia, që të kuptohemi, ky Grateri që përmenda tani ishte për të zgjedhur i antimafias, nuk e zgjodhen. Edhe aty politika vendos. Nuk e zgjodhen. Siç nuk kanë zgjedhur Falcone ndikur. Pse? Sepse politika s'kishte interes të shkonte aq thellë. Kështu që gjithmonë edhe kjo juridik fushteti gjyqësor janë të kontrolluar nga politika, veçanërisht sistemet tilla. Kështu që këtë ose e sakrifikon politika për mua, brënda këti sistemi, sepse unë nuk i kam shenjat që vërtet sistemi po dopsohet. Me kuptoj. Edhe mund të dopsoj së spago. Me kuptoj. Zoti Zhej? Po, jam dakord me pjesën më të madhe të arsyetimit të Zoti Luboje. Populli thot me një dalë ndryshe nuk vjen pranvera, por pra populli thot bas të parës, bas dalë ndryshe së parë vinë të tjerët. Tani këtu ka një gjë, se ne kur u ndeshëm fillim me demokracinë, mendonim se do ishte një ndriçim njerëzor, njerëzit do mendonin që do ishin më të drejtë, më të mirë, do kishte një lindje në kuptimin e thellë. Kjo nuk ndodhi për fat keq. Unë kam jetuar shumë vite në Itali dhe kuptova që demokracia është presion interesash. Pra nuk kemi një interes të vetëm, të pa diskutueshëm, por kemi grupe interesi që përplasen. Duke përplasur grupet e interesit, nxjerrin të palarët e njëri tjetrit, dhe këto të palarët e njëri tjetrit dalin në shesh, dhe normalisht populli informohet për të palarët që pas ka ky, ai, ajo. Pra, kjo lufta e grupeve të interesit është në favor demokracisë. Kjo që ka demokracia vetë pak ne mendonim se ishte demokracia një gjë që ishte si muzika, që ishte harmoni. Jo, demokracia është luftë. Është luftë grupesh.